Rozi, ti je moj? Shto me këtu ti? Rozi! Fiori, Fiori! Largohu që këtu! Ka nikur dritat! Nuk ka nikur dritat, po ik! Ik, po të them! Pse t'ike? Ke Instagram ti? Ke Facebook? She televizor ti, dëgjon radio? Ha? E she ç'bëhet apo nuk e she ç'bëhet? Po dëgjoj radio. Po këndon, ha? Këndo, këndo, se... Ti ende nuk e di se si do shkojnë punët këto. Fiori po më fikson? Jo, po të paralajmëroj. Së shpejti.